unë i njoh në Pra Amerikë që ka një paqartësi këtu para vetveta të Nureddinit siç tha, apo edhe të kontributeve nga shqiptarët e Amerikës ju duhet ta bëjmë prapë Shqipërinë e Madhe, emri i shoqatës të mos gaboj. sikur se tash përpara Dilber, tash Nureddini ndoshta nuk i ka 6 milion dollar në bank. Nuk i ka, se ka shpinë, ka makinat, ka inshurancat, ka sigurimet e gjonat, nuk i ka 6 milion dollar në bank. Problemi është se këtu shqiptarët ndihmojnë, japin donacione. Unë di shqiptarë që kanë dhënë donacione në Afrikë. Kanë dhënë edhe e postova një biles sot nga NIP-im ka dhënë donacion në Afrikë me hap bunare, si thonë ata, well, për njerëzit që s'kan ujë. Tash mi thon dikush në Shqipëri thot unë s'kam buk. Nuk është problemi jam zoti, sënimi ti dhon ty se ti rrit gjithë ditën kafe jap dikujt që punon. Kaq. Zoti Kortoçi, po ka njohje, domethënë në dienin tuaj, por edhe nga ajo që mund të keni dëgjuar gjatë gjithë kohës, duke qenë se ju thatë që bëhet fjalë për zotin Nureddin që keni hyrje dalje dhe konsideroni mik shtëpie, në mos gaboj. Prej vitet, pra njohja juaj është mjaft e hershme. A ka njohje, cili është raporti dhe njohja më saktë e ti me zotin Berisha, është në distancë? Njohja ti me zotin Berisha është në distancë, sikur e kam njoftur Berishën edhe si shumë tropojan të tjerë. Pra ai po e bën edhe për faktin edhe se është tropojan. Ma shumë e njofun Berishën, ndoshta prej 2021-shit, se kam marrë paktën një 10-15 në Shqipëri se sa Nureddini. Kaq. Nureddini e ka moshën është majri se sa profesori, se sa doktori, por Nureddini ka qenë aktiv këtu, ka qenë aktiv në për takimet e PD-s me njerëzit. Është aktiv me Partinë Demokratike. Po sigurisht, por Nureddini nuk ka marrë ka ardhur 2-3 herë me sa di unë në Shqipëri, se kam pyet se sa herë, se nuk është problemi me pyet sa herë shkova në Shqipëri ka takova. Kjo është e keqja se njerëzit në Shqipëri futin shkojnë ma thellë se sa duhet. Po ka edhe diçka, një kontradikt madhe që nga njëra anë në Shtetet e Bashkuara del një person ose shumë persona, shumë individ, edhe arrin që në periudhë shumë shkurtër dalin garant me 6 milion dollar. Nga ana tjetër, këta persona si nuk arritën që të mobilizojnë diasporën, që përqindja të ishte më e lartë në zgjedhje, po është një përqindje që ne kemi diskutuar bashkë. Është shumë e ulët. Nuk është problemi se është ulët. Është problemi se nuk ju është dhënë mundësia. Unë nga 4 anëtarë familjes vetëm një ka drejt me votuar. Domthon ti aty ma ke mohu drejtën e votës. Nuk është e ulët. Nuk është e ulët. Unë s'kam qenë, si më thonë, nuk kam qenë që dikush që ka 30 vite, 20 vite ose 10 vite me vendos për njerëzit që janë atje, pasi me pas qenë ajo çka thu ti, edhe që kanë prit njerëzit me qenë për shembull 100% diasporës është e mirë me ndryshua, 100%. Po flasim nëse një qeveri është e korruptuar ose diçka, por ti kur nuk jeton atje, nuk duhet me qenë faktor vendimtar me ndryshu fatin e dikujt tjetër. A kupton? Edhe pse na shqiptarë. Me lutem edhe diçka për ta mbyllur edhe si rezume, pra fakti se kena mbyll akoma, kena prap se kena dal ke Merobaze, s'kena dal ke media. Do alë që ju të shprehni atë që mendoni plotësisht, por unë ju ndërpreva disa herë gjatë bisedës për të bërë gjitha pyetjet që janë ngritur dyshime duke nisur jo vetëm në media, por në rrjetet sociale dhe me gjërë. Por sigurisht ju do shprehni atë që jeni lirë, thoni atë që mendoni. Pra, por si konkluzion nga ana ime është fakti që nga biseda juaj zoti Nureddin e ka pranuar që e ka firmosur, është kryer kjo, i ka vendosur këtë shumë garant, edhe janë dhe njerëz të tjerë që ka kontribuar dhe që nuk ishte as pak i shqetësuar nga fakti që s'pak kanë insetime të Shqipëri. Tani, kjo ishte... Spakut do i kisha sugjeruar. Tani, ju mund të jeni lirë... Do japsha një mendim, se nuk e sugjeroj dot Spakut. Ju jeni lirë tani të mjeti mendimin tuaj për gjithçka. Spaku, spare, duhet që të hapi hetimet, të shohin ku janë lekët e senatorit, ku janë lekët e atij ministrit Trump që është në borg i shtëtësisë,
ku janë paret, ku është korrupsion, sa dha para, sa lek ka dhënë Rama në korruptimin e me Gonegalit, bashkë me atë Duçken e me këto, sa lek ka dhënë garant Alex Soros ose Rama i ka premtuar Sorosit që Antony Blinken t'japin në ngratën Berishës. Unë di një fakt, se në 2022 kam qenë në manifestimet e pavarësisë Kosovës në Prishtinë, e një nga njerëzit që ishte deleguar, që ka dhënë një ndihmë shumë të madhe në pavarësinë e Kosovës, ka qenë pjesë e administratës Clintonit, e pyeta, edhe mora leje i pyeta, thash, a mundem me bëj një pyetje, tha, vazhdo. I thash, si mendon ti që a ka qenë normale që Berisha bëhet në ngrata? Tha, një gjë, unë kam punu, tha, për administratën e Clintonit, edhe pse është dizajnuar në ngrata, unë e kam taku, tha, Berishën në Tiranë, tha, du të them një gjë që unë e njoh shumë mirë Antony Blinken, tha, Antony Blinken është, ai ma tha anglisht faktikisht, tha që George Sorosi e ka si me thonë, është përgjesi Antony Blinken. George Soros, Alex Soros, George, baba, edhe Antony Blinken, tha kanë biznes bashkë. Tjera ta i kupto vetë. Do të kortoshi, diçka që mund t'jetë vendosur duke u paguar. Mund t'hiqet pa u paguar? Edhe mundet mu heq pa paguar, po është procedurë. Unë e kam thonë ditën e parë që kam marrë Shqipëri në media shqiptare, është procedurë, ndoshta asnjëherë nuk hiqet me vendim, thjesht më marr një vizë që të lejohet vi në Amerikë, ajo është kuptohet që është heq në ngrata. Gjatë bisedës me zotin Nureddin, ishte optimist për marrjen e kësaj vizës, pra e priste Berishën për te matan oqeanit? Nuk hyna në detale, ta them sinqerisht, nuk hyna në detale se ishte shumë herët këtu, ishte domosdoshmë në ora 8:30 në mjesit, nuk hyna në detale, por fakti që këto se tash ta morrim kështu thjesht. Ta morrim thjesht Dylber, nëse unë kam vendosur me bë një donacion, thjesht jam i sigurt që ato lekët e mia do shkojnë atje. Tash një person që do merr me këtë, po zëm shembull se Sadria është në përgjesi i këtyre parave, me taku Dylberin, ato njerëz që lobojnë atje. Tash a duhet me lënë në punën këtu? A duhet me lënë biznesin? Duhet me shku atje, me fjet në hotel, me takue. Gjitha këto gjëra kushtojnë. Edhe ati senatorit ose kongresmen ti kushton koha që lobimi është i likshëm andej, por këtej shuma edhe mënyra se si erdhi, sepse për zotin Basha, ju e mbani mend që në mos gaboj 150.000 a 500.000, diku te $500.000 ishte ajo shuma nga 650.000, pra 500.000 që nuk arrinte dot domethënë të justifikohej, dhe zoti Basha tha i kanë mbledh shqiptarët në Amerikë tha. God, I'm sorry, se po më thrasë njëzë. Një gjë, nuk e di ligjin aktual. Prandaj është ngritur e gjithë kjo kakofonia, por ju tashmë, ju lutem me vendosni pikat mbi i për ta mbyllur. Pikat mbi i, do i thasha, për mendimin tem, se urdhënoj do të spaku më mirë është me hetua ato çka sot Shqipëria përballohet me korrupsionin e ministrave, kryetarëve të bashkisë të Ramës, me majt përgjes insenatorët, me majt përgjes çdo njëri që ka futur dur. Janë 130 milion, me 6 milion nuk janë asgjë. 130 në Shqipëri, me 6 këtu në Amerikë. Por pastaj mund të dalë, nëse do hyjmë te kjo pjesë. Në gjë, se nuk këtu numrat nuk i tregojnë njëri në Amerikë. Në një biznes, kur ti ke një biznes 2 milion, 3 milion, 4 milion, matematika është shkencë eksakte. Këtu përqindja e biznesit, nëse ti ke bën $1 milion, është mes 15 dhe 20%. Domthon, në $1 milion ti mundesh masi ti pagush çdo gjë i ke bë nga 150.000 deri
deri $200,000. Se s'po flasim ka biznese që japin edhe më shumë se sa 15 ose 20%, 30%. Kështu që për njerëz që kanë sukses, nuk janë asgjë $250,000, po në Shqipëri ju duken shumë, po nuk ju duken shumë ato $1 milion që harxhon gruaja Erjan Veliajt me bë shopping në internet. Ato nuk ju bojnë përshtypje ose insenatorët ose parat që vidhen me tonelata që nga koncesionet, që nga çmimet për ndërtimin e këtyre rrugëve, autostradave, tuneli në lloga këto nuk i bojnë përshtypje shqiptarët, po i bojnë përshtypje parat e Sadriut, se e shohin Sadriun që është në Amerikë, ndoshta ata janë xheloz, nuk i bojnë përshtypje ato pagesat që bojnë në Shqipëri, të palishme që japin korrupsion me shkush do zyrë. Këto nuk i bojnë përshtypje aty, i bojnë përshtypje pse Sadriu ka dhënë parë në Amerikë. Sikur të thash, për një natë $2 milion janë mbledh, zotni. Adem Jashari ka humbur krejt familjen për atë. Shqipëria sot ka nevojë për ndryshim 100%. Ata të votojnë për Ramën, zotni, e gzofshin, s'ka lidhje. Nuk e më intereson ato njerëz ignorantë që flasin, nxjerrin video, Rama gjigant, Rama kështu. Dëgjoj, ti në fundit e pagun çmimin, zotni. Gjithse kush pagun çmimin, gjithse kush ka atë qeveri që don, edhe ato meriton. Thjesht, është shumë e thjesht. Pse populli amerikan e hoqi, domthon me media, me gazeta, me çdo gjë kishte me drejtësi, me këtë botën Trumpin shpinë. Vetëm kishte një Fox News edhe popullin që ishin lodh me të majtit, me Biden, me kufit e hapun, me lefts, me njerëz liberal, me njerëz që dëgjërun familjen, dëgjërun shoqërinë, futen në për shkolla. Domthon, ato njerëz në Shqipëri, më mirë kanë mu marrë me punën e vet, edhe me shikuar me ndryshu jetën e vet me një votë, nëse kanë mundësi, nëse don prap Ramën e gzofshin zotni. 50 vjet e kanë votuar në Hoxhën, një pjesë kanë qenë e japin edhe jetën sot. Nuk mundesh me ndryshu njerëzit. Është fatkeqësi. Duke uruar që një pjesë, ndoshta jo të gjithë pyetjeve të publikut ne tu kemi dhënë përgjigje, unë të falenderoj shumë edhe me shpresoj që ne do të diskutojmë prapë në ditët vazhdim për detajet e reja që do dalin andej dhe këtej, por edhe nga biseda që ju mund të keni, jo vetëm me zotin Nureddin, por edhe me shqiptarë të tjerë në Shtetet e Bashkuara që mundet ndoshta të jenë bashkuar kësaj shoqate për të kontribuar, për të mbledhur fondet, për të lobuar për Partinë Demokratike dhe Zotin Berisha. Unë edhe sikur mos din Partia Demokratike as janë për shtet, s'ka lidhje, se jam këtu. Edhe Nureddin është këtu. Edhe sikur gjyshi jam më ngri nga varri, unë kur s'kam për të votuar të majt. Nuk e du ideologjinë të majt. Thjesht vetëm unis nga familja, ata janë degeneruar. Njerëz që propagandojnë transgenders, gays, lesbian, liberal. Nuk e du atë, jam shqiptar, e du familjen solide. Vetëm nga kjo. Unë vërtet do shkoj, tash sot marr me ty do shkoj, edhe isha gati me ikë sot mes me pi një kafe dhe me fol me këtë njerëz që kanë grumbullu parë. Unë sikam ndoshta gjithat e parë, nuk du me i kallëzu ai kam as kam, është këtë problemi jam, por nëse vazhdojnë më mbledh para, edhe unë ka përdon. Shqipërinë e du është vendi jam. Nuk e du pa drejtësinë, nuk e du vjedhjet, nuk e du korrupsionin, du që vendi jam me pas prosperitet, me qenë të gjithë barabartë. Aty edhe unë si demokrat marr përgjegjësinë time, ku është vendi sot, edhe nëse çdo njëri merr një përgjegjësi për vendin e vet, atëherë ai vend ndryshon. Nuk them që Partia Demokratike është zgjidhja që do japin fund çdo gjë që është bërë me Shqipëri. Por kur shef një qeveri që ka 3 mandate në pushtet, edhe vjen si zgjedhje aty, edhe njerëzit e përkrajnë aty, domethënë nuk çfarë pret ati populli. Sadrit, falenderoj shumë. S'po du me ofendu gjithë njerëzit, por kur bota shkonte, domethënë kishte trena nxehtësinë për pallatin e shqiptarët akoma ishim me
të hongër bukë në tepsia, në kusia, të bon ushqimin në për banjën, unë majmë në Tiranë të që në qytetet kryesore që gatushin në banja. Tash këta jena shqiptarët. Edhe unë. Tjetër gjallë se tash kom vite këto. Këta jena shqiptarët. Bota ka qenë zhvilluar, ka pasur universitete ka 600 vjet përpara. Ne kena hap universitetin në 50 kur shop se së maj men eksakt datën. Tash çfarë pret për ti popull? Njerëz që s'kan dalë, s'kan pa Amerikën edhe flasin t'japin mend ty që ke 30 vite, e ndoshta ke ardhur i edukuar nga Shqipëria, ke ardhur edhe me anglisht, ata nga Shqipëria që s'kan shkuar ndoshta një pjesë as në qytet, as në shkollë, ose kanë shkuar shkollë për rreth, t'japin mend ty. Sadri, unë të falenderoj shumë, koha do t'i kristalizoj më mirë gjitha ngjarje dhe do të zbuloj edhe të vërtetat edhe dyshimet për të gjitha. Kështu që të falenderoj shumë për bisedën. Shumë falenderoj edhe për ftesën.